Na këtë e dina se këna me lanë këtë dunja. Që kjo, a është këtë e dhanë me, dhe mon, a është informacion i përbashkët mes neve? Po, sot, tje, par tje, sa njerëz i këna vërosë? Apo, dhe na e dim se na e na potencial me hi në rrën, apo? Kjo është, ha, informata. Ama na nuk jetojna këtë informat, për jetojna fantazin e kësajna. Qishë përshimu? Këshire veprën e njerëzve, këshire jetën e njerëzve. Ata qënë malin se janë të jetu që i kanë me dek, ata qënë malin se janë të jetu që i s'kanë me dek. Ti kërë e shenë një punëtor të punuë, edhe e matë, tu që ki, a te di që i kanë me dek në dit ajo? Sta qënë malin. E Allah u e sile këtë shenë, qëfar? Kanë thënë djetarë, me në animu në përmjet këti shembulli, me dalë prej fantazijës, me të nimu me pa dunjajnë hakë. Këtë njërës dhëtë, po me po këna me dek, ama le bra hapë. Dhe mon, këna me dek, ama unë e du me punu këtë dunjo, ma dje, apo, që farë thonë, punon këtë dunjo, sikur s'ki me dek kur. Mi abo refsh pak vetë, sa bo. Punot i këtë dunjo, sikur s'ki me dek kur. E që ishtë s'ki me dek kur? Që, shiko, sikur s'ki me dek kur. Edhepse djetarë kanë thonë, këtë kuptim mujna me silë në taman. Nëse e banë me adhurime. Falu, e puno, e nimo, sikur s'ki me dek kur. Po, ama, ndërto, e mjell, e duje këtë dunjo, sikur s'ki me dek kur? Si, on ti i jep lishmëri fantazijës tane. Andaj ka thonë djetarët, për shkak se është e pështirë njerëzit me dalë për iluzionit, e ka pru Allahu Gjelluara këtë qembul. Sa është e pështirë njerëzit me dalë për iluzionit? Ha? Sa është e pështirë me dalë na për këti iluzionit? Për cili është iluzionit? Iluzionit dunjas. Shiko njerëzit, për dit i për cili njerëz, për dit dhesin, prapë thonë, a ka diçka ka parët? A kena më bon shtetë ma i fort? A kena më integru? A kena, e kështu më ra? O burë, shikoni njerëzit, sa kanë dëshirë me pështu për Covidit? E lusmi Allahun që Allah të shëronë së murit e muslimanëve. E të largonë këtë bela. Mirë po. A veç për kësa du të mu shërua? E në khiret? Funi funit Covidit dhe veç di mundësi i ka, se ka të rejtën. O pështon, o të merë. Se në të rejtën. A në khiret? Për gjenemi? Ku vaksinohesh? Ku e merë ilaqin? Kush qëtë pëj atyra? Që të da shumë nga prej dobive që e ka cilë Allahu këtë dunja me uj. Me na i morë Allahu ujin. Kush na e bje neve? Ha? Allahu Gjellala, me na e morë neve ujin, Zotin Arut. Dhe ka parin Allahu Gjellala në Kur'an, në surën mulk. Lezoj e qëfar ka thënë Allahu Gjellala. Me ja u morë juve ujin, kush ja u sjell ma juve ujin? Apo? Po për shkak se e kemi gjithë gatshme lujna me ta. E sa dina kimetit. Ana ka ndonjë tarat, ky shembull i dunjajës na ndihmon çfarë? Me dal prej fantazive, dil prej fantazisë. Apo, për shembull, njëri kur jeton ignorancë, kur jeton pa dije. Ha. Kur e di që s'ka me dek, kur e di që s'ka me dal llogari. Çish jeton? Ku të muje të morë. Ku të muje? Keni pa njerëz që janë pa ngopshëm, ta pije çati në qef, ta mgope, në qef, ta bojë në zina, ta bojë në raki, e kështu mëra, pse? Se s'ka me dek. Apoz, e jeton iluzionin. Muslimani që farë banë? Kala, kala. Unë ka me dek, o burë. Po, këtë të qefën të amana, unë ka me dek. E, kjo që ka banë? Kjo e banë njërin shumë të këthjallë. Janë dronë sytë. Andaj ti e shenë njërin, një dunja, muslimani e shenë ndryshe, ju muslimani e shenë ndryshe. I devot që mi e shenë ndryshe, zina që ja e shenë ndryshe. Një gruje ka përcen, muslimani e shëndryshe, edhe ai cili është i prisht e shëndryshe. I prisht e shë mundësi mu zbavit, nërsa muslimani e shë sprovë prej Allahot me ullë shikimin. Pse? U mundu me ta morë Allahot shikimin. Dëban qërë kursën shëmo. Asë gryndane mosën e shëmë. Apo? Andaj, dalja për këti iluzion, për kësaj fantazije, o shemu dhe Kur'anor. Thetë Allahot gjelole, që unë për ja ukazoj që shëndu njaja, këshyrë në qështu që isha. Bane e rejtët vetën, ju hupni. Ti se sa të dushtë ujtë. Ja ba une e larë kur ka me dekë. Shka të dushtë ujtë. Kej që të shë kanë dekë, që ashtu kanë menu vëllaj. Kej që të shë kanë dekë, kanë pas plane, e projekte, e dëshira, e knaci, kanë thonë, kanë e me bokshtu, e kanë e me bokshtu, kanë e, i ka mërë Allahu Gjelluar. A mundet njëri që këtë fantazi, dëmonë, me e legitimua? Dhe në hajtë, shko hajtë. Duhet njëri më bësë seriozë.